4 vrijdag kan ik pas daar binnen. Ik wil er weer aan me. Kan zien op het zit en de wind is zon. Maar als het zo stijgt in daar het was los. Die hebben schon krenar natuurlijk. Die hebben emotioneel ze op pas er pas te daar. Kan pas met kuur met daar. Die hebben schon krenar. Voor acht parken we wel kaloren en we hebben krenar. Ja, po shkojnë të cederata të ona të reja, rinja, jonë, shtetjoni, pabarë dhe sëbra. Do të me punu ma shumë për bandin tonë, për shtetin tonë, sëpse dikush të shëronë. Qiqoj se nga vijë e liria shtetit, nga vijë gjithë të të mirën, sëpse ka t'i shkanë këtë shtetë pabarë të ona sëbra, dhe ta qiqojnë se këta djemë të një kameranë në atarën e liris, dhe bashkë me ta para t'yre janë qimë, janë njëra tjerë dhe pas t'yre në kabinë u shtishtë e atarë i mësorës edhe njëra të tjerë. Në tje përjaqme e rajtën Kosovës, respekt për shtetin e pabarën së vranë Kosovës dhe përgjësima shumë, si zënë rata gjallat.